Përshëndetje të dashur miq, ja ku takojmë sërish në këtë emision të parë të fillim vitit. Jemi në Art dhe Art. Sot kemi rezervuar një emision mjaft të veçantë për ju. Do të jetë ndryshe nga të tjerët sepse do kemi intervista për atë çfarë ka ndodhur në artin pamor shqiptar, nga ata të cilën e drejtojnë artin pamor, pra drejtori i institucioneve, dhe do na japin informacion çfarë ka ndodhur në artin pamor në Shqipëri. Pra është konceptuar krejt ndryshe. Mos humbasim më kohë, i themi teleshikuesve që na pret një vit tjetër i mbushur plot me surpriza. Surpriza madje shumë të bukura, sepse ne do ta zgjerojmë më tej edhe duke përfshirë dhe artistë të cilët jetojnë në Kosovë, në Maltëzi, në Maqedoni dhe diasporë. Pra shumë gjëra. E nisim menjëherë me rubrikën e parë. Të dashur miq, emisioni Art dhe Art sigurisht fillon këtë vit duke u spostuar në një pavion tjetër, duke lënë pas një histori të gjatë të artit shqiptar, një histori të vlyrë të artit shqiptar, artistë vërtet të mrekullueshëm të kësaj periudhe, duke i marrë në analizë një nga një jetën e tyre, veprën e tyre, kontributin e tyre, shkollën e tyre. Pra, një shkollë e mrekullueshme, bëhet fjalë në këtë periudhë për artistë të cilët kishin studiuar dhe arritën të bëjnë një art me frymëzim kombëtar, por të formuar në perëndim. Pra, është një gjë shumë e veçantë e kësaj periudhe që fillon me artin shqiptar, sepse artistët e parë shqiptar, duke filluar nga Koli Dromena dhe të tjerë me radhë, studiuan në një vend të mrekullueshëm të artit që është Italia. Dhe kjo nuk është pak. Për një kombë si Shqipëria, në një përpambetje të theksuar në një pushtim të vazhdueshëm, artistët e saj gjetën mundësinë, jo vetëm nga pikpamja personale, por dhe shtetërore, aq sa kishte mundësi shteti shqiptar i asaj kohe, i mundsoi këtyre artistëve të studionin në vende si Italia. Pra, është një gjë shumë e mirë që artistët morën frymën perëndimore për ta sjellë këtu. Dhe këtë e bëri Koli Dromeno në 1883, duke krijuar të parën vepër, dhe Jorgji Panariti të parën vepër, gjithashtu i larg influencës të misticizmit fetar, duke e ulur artin në problematikën shoqërore, në fytyrën njerëzore të kohës, duke i dhënë artit shqiptar një epokë të re, i cili i krijoi mundësi Shqipërisë dhe artit të saj të zhvillohet në drejtimin e duhur. Pra, nga kjo periudhë e parë e artit shqiptar, ne kaluam në mënyrë të natyrshme në një art tjetër, sigurisht edhe të artistëve të tjerë që vinë më pas, që kanë studiuar gjithashtu në vende perëndimore si Italia, që në atë kohë ishte në kulmin e lullëzimit të artit, për të sjellë provojat perëndimore në Shqipëri me frymën e artit realist, të neorealizmit që zhvilloi në atë kohë në Itali, të akademizmit të italian, e cila i dha mundësi këtyre artistëve të krijojnë një frymë, një mentalitet, një formë artistike e cila ishte shumë e domosdoshme, shumë e vlerët për mjedisin shqiptar. Megjithse Shqipëria në ato vite ishte nën pushtimin e fashist, përsëri u gjetë e mundur që artistët shqiptar të krijonin jo vetëm vepra, por të krijonin dhe aktivitete për t'i dhënë një fytyrë perëndimore Shqipërisë. Dhe këtë e bëri Banjush Miu me ekspozitet e tij. Andoniki Zenko Antoniu me ekspozitën e saj, një femre e parë që ne theksuam fort këtë gjë. Në vitin 36 hap një ekspozitë dhe pas një viti një tjetër. Miu e kishte hapur ekspozitën që në 1929, pra kishin vazhduar aktivitetet, ishte hapur një kurs Andrea Kushi, u bë një shkollë arti, ku jepni mësim pedagog si Odise Paskali, që edhe ky një skulptor jashtëzakonshëm
që kishte ngritur në vitin 32 luftëtari kombëtar në Korçë dhe flamurtari në Vlorë, në mbi varrin e Ismail Qemalit. Pra janë vepra të rëndësishme që janë ngritur në këtë periudhë, të cilën ne patëm kënaqësinë e veçantë t'ju paraqesim juve nëpërmjet emisionit Art dhe Art në rubrikën Histori e Artit. Ne do kalojmë natyrshëm në një emision tjetër, në një mision tjetër, për të treguar se si shkoi arti ynë, ky art i mrekullueshëm, ky art që i këtyre artistëve që u formuan në Perëndim dhe kaluan në epokën e re, bashkërimit të vendit, sigurisht duke sjell atë eksperiencë të vlyrë të arteve të këtyre vendeve, por që shumë shpejt, për fatkeqësinë e tyre, por edhe për atë taktik kryuese të disa prej tyre, ne arritëm të kemi sot një panoramë të pastër, të qartë, se si është zhvilluar ky art. Dhe unë do të kem mundësi që vepër pas vepre në sallën e periudhës së ndërtimit dhe luftës të tregoj vepra të veçanta, të tregojmë problematikat veçanta në fillimet e veta të artit shqiptar në mënyrë sparodike pas shkrimit, por pastaj filluan e morën formën e qartë të atij arti i cili megjithse kishte artist talentuar, artist me dimension jo vetëm artistik, jo vetëm potenciale krijuese, por edhe kulturore dhe formuese, të shkoi drejt një metodike të vetme, një kanonizmi metodik të rreptë, që ishte metodika e realizmit socialist. Pra, nga kjo pikpamje, ne do flasim për këto problematika në sallat që do pasojnë dhe unë do t'ju lutesha që më ndihni në sallën tjetër të luftës, sepse ishte ndërtuar një sistem në pikturën shqiptare që edhe Galeria Kombëtare e ndoqi këtë sistem të punëve të krijimtarisë artistike në Shqipëri, që u përkushtuan më shumë artistët në ngjarjet historike në periudhën e socializmit. Më ndihni, ju lutem, në analizat e mia në periudhën tjetër të këtij arti. Pra vazhdojmë të jemi në ambientet e Galerisë Kombëtare. Unë po lë pas një pavion të rëndësishëm, një pavion që, siç e thash, ka vlera të jashtëzakonshme për pikturën shqiptare. Dhe futem tek një pavion tjetër, një pavion gjithashtu që ka vlera të rëndësishme, që ka artistë të rëndësishëm, të cilët presin këtu me veprat e tyre, me historinë e tyre, që ne t'i zbulojmë një pas një. Dhe unë këtu jam pranë një artisti që në këtë kohë, pra pas periudhës së 45 pas shërimit të vendit, krijoi një emër shumë të madh në pikturën shqiptare, për veçanësitë individuale. Ne kemi folur për të, për vlerat e tij. Ai pak ekspozoi gjatë periudhës ku Shqipëria ishte nën pushtim. Bashkërimit të vendit, ai krijoi në pikturën shqiptare një vokacion interesant, duke e forcuar karakterin e tij individual në mënyrë të jashtëzakonshme. Dhe ky është Abdulrahim Buza. Dhe jam këtu në veprat e para të tij që flet për rindërtimin e Shqipërisë të atyre viteve, pikërisht në një vend në kombinatin e tekstileve Stalin të asaj kohe. Pra, kemi një pamje të jashtëzakonshme të entuziazmit që njerëzit që përfaqësojnë shtresa të ndryshme, krahina të ndryshme, janë mbledhur bashkë duke bërë një punë vullnetare për rindërtimin e vendit të shkatëruar nga lufta. Pra, për të krijuar një mjedis sa më funksional për funksionimin e shtetit të ri shqiptar. Pikërisht, kjo vepër e bërë nga Abdulrahim Buza është një nga veprat kryesore të tij, për nga fryma, karakteri
Dhe ajo formë strukturore e pikturës, e ndërtimit kompozicional që solli Abdurrahim Buza. Që kompozimi thjesht tregon në mënyrë figurative një ambient, pra është një kompozim i ndërtuar mbi kombesat, ku ne shohim ndërtimin e kombinatit Stalin, shtatorën e Stalinit, ndërkohë që në mjedisin për rreth, po punohet për ta sistemuar. Pra, ka që është nga pikpamja e ngjarjes, por çfarë ka bërë Buza? Buza na ka treguar nëpërmjet figurave të tij. Shumë interesante këto figurat, ritmi i punës të tyre, forma e trajtimit disi naiv, por i sakt nga pikpamja e vizatimit, nga pikpamja e lëvizjeve. Ja, ky është një fshatar i Tiranës, pra është përfaqëson Shqipërinë e Mesme. Ky tjetri përfaqëson pjesën veriore, të tjerë përfaqësojnë shtresa të ndryshme, deri dhe tek fëmijët e vegjël. Pra, pasqyrohet i gjithë entuziazmi i masës popullore për të rindërtuar jetën e tyre. Pra, tabloja do të thoja nga pikpamje personale, është një nga tablot që ka një frymë të ngrohtë, ka një rrezatim pozitiv, është trajtuar me një pikturim të lehtë, sepse duket kjo gati si prej akuareli ngjyra e vajt, është një trajtesë elegante që i bën Abdurrahim Buza kësaj tematike, dhe duhet thonë me syrin e mpret të një studiusi ose të një profesionisti, ne kuptojmë se si Buza ndërton ato pjesët dhe format e atmosferës krijuese në tablo, mënyra se si Buza e mban pjesën e poshtme me këto figura të larmishme, të vizatuara deri në detajet më të vogla, dhe pjesën e lartë që e mban pasaj me këto dy kullat dhe me shtatoren, me gjithë bazamentin e shtatorës së Stalinit, pra duke na krijuar një balans kompozicionale, ndërkohë që atmosfera nga pjesa e parë, nga plani i parë deri tek plani i fundit, duket që ka një thellësi, sepse e ka pikturuar këtë gjë, duke patur parasysh dhe zhvillimin e perspektivës aerore, pra figurat në plan të parë, pastaj figurat më të vogla në plan të dytë, që japin thellësinë e kësaj atmosfere, dhe ndërkohë krijon një atmosferë pikturike shumë interesante, shumë transparente, të cilën Buza do ta kishte si një pjesë të domosdoshme dhe si pjesë formuese të tij, të karakterit individual të pikturës së këtij artisti. Janë ndërtime figurash shumë interesante. Pra, tregojnë me realizëm formën që marrin lëvizje këtu e këtij, lëvizje tjetër, kjo lëvizje që më pëlqen jashtëzakonisht, lëvizje tjera, pra të gjitha figurat kanë lëvizjet e tyre, kanë atë bukuri, gati dhe poetike të lëvizjes të tyre. Janë shumë njerëzore, janë shumë, nuk pozojnë, ato bëjnë punën për hesapin e tyre, nuk e dinë që piktori po i vizaton. Përkundrazi, këtu, kjo tablo, është shembulli se si me një realizëm të drejt për drejt, mundet të bësh një pikturë e cila është në pamjen e përgjithshme, në tërësinë e saj, është një pikturë e niveleve të larta, sepse ky piktor përfaqëson dimensione pikturale, dimensione perceptuese artistike, lartësisht të dhëna në veprën, në tërë veprën e tij, jo vetëm kjo tablo që janë nga të parat ekspozuara në Bashkërimin të Vendit,
dhe të bëra mbështjelimit të vendit, por edhe të atyre që u krijuan më vonë. Pra, përveç kësaj vepre, Abdulrahim Buza më vonë do t'i drejtohet edhe dhimbjes madhe. Asaj dhimbje që ai e ka përjetuar vetë deri për drejt. Ai ishte një artist i cili kishte një formacion kulturor, kishte një strukturë kulturore, një bazament moral shumë interesant, si artist, si njeri, si pedagog, si metodist, i cili di të na tregoj momente të ndryshme të historisë me një karakter të një pikture e cila është shpeshherë tregimtare, por nuk është ilustrative. Pra, ai e tregon ngjarjen nëpërmjet figurave. Subjektin e tregon, është si themi i e ulur dhe po dëgjon një histori. Dhe kjo histori tregohet. Tregohet nëpërmjet figurave që i bën Abdulrahim Buza. Dhe pikërisht këtë gjë ka bërë edhe në tablon Refugjatët, e cila është një nga tablot më të njohura në pikturën shqiptare të kësaj periudhe. Por, nga se buron kjo gjë, nga se vjen kjo mundësi e Buzës për të na dhënë një vepër e cila, siç e thash, është nga të më të njohurat në kësaj periudhe. Buza futet në thellësi të shpirtit të asaj që pikturon. Ka një çik e ndjen dhimbjen Buza më shumë se të tjerë, se e ka përjetuar vetë dhimbjen, sepse vjen nga Kosova, nga Gjakova e Kosovës. Dhe si tillë, ai ka parë shpesh ngjarje të mëditëse që në fëmijërinë e tij, dhe i ka ngulitur në mendje, dhe pikërisht Refugjatët e bërë në vitin 57 mbetet një simbolik jo vetëm e pikturës se kësaj periudhe, domethënë e luftës, e dhimbjes së luftës, por edhe një pikturë e cila jep karakterin e Buzës si njeri me dhëmshuri dhe me patriotizëm. Pikërisht sepse është një familje që ne mund ta shpjegojmë nga të gjitha detajet. Por në qoftë se ne futemi në analizën e një vepre arte, komunikojmë me të, marrim prej saj dhjetra sinjale. Pra, në sistemin e komunikimit, në teorinë e komunikimit, piktura dhe artisti, pra artisti jep nëpërmjet veprës së tij, shpalos mes veprës së tij, tërë potencialin e asaj që ai ka në mendje për ta krijuar në një moment të caktuar një imazh të cilën e mundon prej kohësh. Dhe ky imazh është pikërisht ai që e mban të mbërthyer Abdulrahim Buzën derisa ta nxjerrë nga bedia krijuese, nga perceptimi krijues, për të na dhënë imazhin e cila ke ne pastaj do përkthehet në atë komunikim, në ato sinjale që ai do të na japë, në ato zbërthime që ne do përpiqemi ti bëjmë. Dhe çfarë na ka dhënë Buza në këtë? A është ky fëmijë i cili përfaqëson brezin që kujton largësinë nga ka ikur. Dhe ky është Buza vetë. Pra, sepse është një familje kosovare, një familje e cila në dhimbje të madhe, pra me një neorealizëm total,
pra me një tregim gati të fuqishëm, po me dhimbje të fuqishme, gati tragjike, na jep pikërisht familje që plagu ka jo vetëm pra kryesori e familjes, mban gruan e tij nga dora, e tërheq në errësirën që mesa e ka ndërtuar buza tregon që është që nuk sheh, ndërkohë që dorën tjetër e ka tek fëmia. Pra, ka bërë atë lidhjen e kësaj familje, e cila është e detyruar të shpërngulet përmes një nate të errët dhe tiki pa perspektivë. Pra, ne vetëm na jep aktin, momentin final, largimin. Nuk kemi ne as na tregoj shtëpinë, as se ku po shkon. Pra, mbetet në mes të këtyre dyre, sepse këto deduksione, këto analiza, na i lënë t'i bëjmë. Dhe kjo është një mundësi që një krijues i vërtet lë tek vepra e tij disa enigma, disa forma të leximit, të kamufluar të leximit të pikturës së tij. Në raste tjera, buza e ka treguar ngjarjen, e ka zbërthyer në të gjitha aspektet, e ka treguar deri në momentin, deri në imësit më të vogla. Nga fillimi deri në fund. Pra, e kemi të ngjarjen të zbërthyer, të treguar, të mbaruar, nga pikpamja e një tregimi artistik, pra, figurativ. Ndërkohë, në këtë vepër, buza nuk ka preferuar ta bëj ilustrative. Ka për këtë tablo edhe mendime që kemi një ilustrim. Unë personalisht asnjëherë nuk e kam parë këtë qej i vogël që kur merreshim me artën. Nuk e kam parë këtë vepër si një vepër e cila ma tregonte ngjarjen në maksimumin e vet. Përkundrazi, e kam parë veprën refugjatët si një moment ku unë kam parë hikjen e shqiptarëve në për shekuj. Pra, është një sintezë e kosovarëve, e çamëve, e të gjithë njerëzve që kanë vujtur në regjime diktatoriale, pushtime të vazhdueshme. Dhe këtu e gjejmë këtë gjë. Megjithse e ka fokusuar ngjarjen në krahinën e Kosovës, sepse të paktën duket nga elementet etnografik që ka përdorur. Pra, qeleshja, veshja e kësaj gruas, veshja e idealit, në një farë mënyre na tregojnë, na përcaktojnë preardhjen e kësaj drame. Pra, bën ndodhjen e dramës, por buza si një mjeshtër i vërtet nuk ka bërë këtu etnografi. Asnjëherë buza, edhe kur ka bërë tablo të vërteta folklorike dhe etnografike, nuk e ka bërë etnografinë si pjesë pasqyruese të trajtimit gati ikonografik, do të thotë ti përshkruaje me hollësi të gjitha gjërat, deri në elementet më të holla. Përkundrazi, ky artist ka ditur të bëjë sintezë, dhe sinteza më të madhe e ka bërë në atë moment kur e tregon ngjarjen edhe në këtë tablo, ka bërë një sintezë të tillë që e jep momentin, jep finalen, jep ngjarjen, jep momentin më tragjik dhe e lë në fushë të zbrazur. Pra, do të thënë, nuk jep më tej. Ne shohim një familje, një plak që hecën në përterr, me sytë që nuk shikon, e verbër pra, një plak, një burr që ka të gjitha tiparet e dura të një njeriu të fortë,
por që është i detyruar të shtrëngoj fort fëmijën për të mbrojtur pra familjen, sepse janë larguar dhe po largohen në përterr nga fatkeqësi që nuk vijnë nga natyra, por vijnë nga shpërngulja sigurisht e këtyre njerëzve e kësaj familje nga tragjedi të pushtimeve që kanë ndodhur jo pak në historinë tonë, qoftë kosovarëve, qoftë çanëve dhe pjesëve tjera të krajinës së Shqipërisë. Nga kjo pikpamje, unë do thoja që kjo tablo përbën një nga shembujt tipik të frymës tragjike të pasqyrimit të tragjedisë së madhe të kombit shqiptar, është një sintezë e cila kërkon të mos ngarkojë me element të pasqyrimit dhe të letaralizimit të çështjes, të momentit. Përkundërzi, e mbërthen situatën në një kontekst shumë figurativ, por që ka një domethënie, ashtu që thash, që komunikon me ne nëpërmjet një sistemi të tërë formash që do një sy të sërritur ti shoh dhe ti zbërthej. Janë të gjitha elementet që në çojnë në atë. E thash elementin e parë të mbajtjes të gjithë këtyre nëpërmjet trungut kryesor. Pra, se themi asaj që ne e quajmë gjithmonë burrin, pjesën më vitale të familjes, që është i detyruar të mbrojë familjen. Dhe ai mënyra se si e ka marrë nga dora këtë gruan e verbër, mënyra se si kjo ka bastunin dhe këtë shamik i ka ikur nga flokët, pra nga tërësia e shpejtësisë për të larguar sa më shpejt, vetëm kjo boqja që është këtu domethënë pjesa se si një familje refugjate përfundon jeta e saj, kjo familje përfundon në një boqe me pak rroba, të cilën sigurisht e ka marrë e mban ky në krahun e tij, ashtu siç kam dhe dorën e gruas së tij. Ndërkohë që shohim një dhimbje të thellë në fytyrën e këtij burri, ashtu si kundër shohim një lëvizje shumë interesante e fëmisë, i cili kthen kokën brapa. Pra, kemi një meditacion, kemi një analizë që ky fëmijë i vogël, e secili nga ata fëmijë që në momente të tilla tragjike mban mend ku ka qenë dhe ku ka shkuar. Pra, është ai filli lidhës i ngjarjes, i momentit që ne jep mundësi të kuptojmë dhe të zbërthejmë sinjalet që na vijnë nga kjo vepër, pra të zbërthejmë ato enigma që janë të domosdoshme për të zbërthyer në raste të tilla ku tabloja na jep një subjekt, por që nuk na ka dhënë ngjarje. Pra, ky ishte emisioni i parë për vitin 2015. Ja dedikuam adhurojmë buzës në pavionin e ri të galerisë. Pra, në pavionin që i kushtohet punës dhe luftës gjatë periudhës së socializmit. Ndërkohë, ju mos u largoni, sepse në rubrikën arkiv ka gjëra interesante për ju. Ashtu si kundër edhe gazetarja Klodiana Shpendi ka përgatitur një intervistë interesante për çfarë ka ndodhur në vitin 2014 në artin pamor në Shqipëri. Rikthehemi sërish bashk në kuadër të aktiviteteve kryesore më të rëndësishme që janë zhvilluar vitin e kaluar gjithmonë në kuadër të artit pamor. Unë kam kënaqësinë të kem të ftuar pranë meje sot drejtorin e Galerisë Kombëtare të Arteve, zotin Artan Shabane. Ju falenderoj fillimisht për Falenderoj dhe Abazin për të gjithë këto
puntatat, themi seancat që ka bërë me kaq pasion, me kaq seriozitet dhe që keni bërë të gjithë si televizion në Galerinë Kombëtare të Arteve. Faleminderit edhe juve për dashamirësinë që keni treguar për këtë bashkëpunim të frytshëm, duhet thënë. Ndërkohë, siç e përmenda edhe pak më parë, cilat janë disa nga aktivitetet e artit pamor më të rëndësishme që janë zhvilluar këtu në ambientet e Galerisë Kombëtare të Arteve vitin që lan pas. Në 2014, Galeria Kombëtare e Arteve ka pasur në politikën e saj promovimin e artit në këndvështrime të ndryshme. Që do të thotë kjo? Do të thotë që t'japësh mundësi artistëve emergjent, artistëve të rinj, artistëve të kualifikuar, artistëve të memorisë shqiptare, bashkëpunimet me Kosovën, me Galerinë Kombëtare në Prishtinë, bashkëpunimet me strukturat e artit në vëndet të ndryshme të Europës, si që ishe të themi në krajin e Puljes, Polignano Amare, Muzeo Pino Pascali, pra një këndvështrim horizontal dhe vertikal, me bërje me realizimin e disa ekspozitave, si që është, të themi, ekspozita e fundit në Galerinë Kombëtare, që i dedikohet vizatimit shqiptar në 100 vite, me 46 artistë, duke filluar nga fundi 800-ës deri në fillimet e viteve 90, që kur Shqipëria ka qenë pjesë e perandorisë otomane, deri në fillimet e demokracisë, të themi, me artistët si Merita Selimi, etj., po duke filluar nga Koli Dromeno, nga Simon Rota, Abdurrahim Imbuza, nga ta që quhen dhe konsiderojnë kolosët e artit shqiptar në zhandre të ndryshme, në skulptur, në piktur, artistët e periferisë, artistët e provincës, artistët që kanë punuar në kinematografi, artistët që kanë punuar në ndërmarrje modeste, po që brenda shpirtit të tyre kishin një art të madh të pashprehur. Dhe kjo kërkon një këndvështrim të hollë, kërkon një vëmendje, të themi, nga kuratorët, nga studiusit, dhe ne i sodhëm në këtë ekspozit që sot publiku i kontemplon, të themi, dhe jemi në ditë e fundit të ekspozitës, mbasi zjat një muaj. Dhe me njerë do të filloj me artistin gjerman Zigmar Polke, do të filloj në datën 15 janar. 2014 solli në Galeri Kombëtare mjeshtrin Simon Shiroka. Simon Shiroka, i cili nuk jeton më, është në një retrospektiv e plot që u bë në bashkëpunim me Galerinë e Kosovës, me drejtorin Erzen Shkololli. 2014 solli skulptorin Ilirian Shima, pra artistët e diasporës, me një retrospektiv në skulptur, një ekspozit e gjallë, një ekspozit e cila vibronte me atë energjinë e vetë, me atë vitalitetin e vetë, nga ngjyra, nga format, nga plastika, nga mënyra se si artikulojnë në hapësirën e Galerisë Kombëtare. Ekspozitën dedikuar dizajn Vico Magistreti. Vico Magistreti është një ndër dizajnit industrial të historisë italisë në 900-ës, kur Italia në vitet e zhvillimit ekonomik, ose ato që quhen i anni del boom ekonomiko, pra vitet e shpërthimit, dozimi që popullsia ishe më alegre, më dëshira për të bler art, për konsumuar jetën me aktivitetet e kulturës, për të qenë pjesë e asaj që quhet la dolce vita. Kështu që dizajn apo moda italiane aty pati, të themi, shprehjen e saj më të plot, ose vitalitetin më të spikatur, le të themi. Jo se sot nuk është, sigurisht, po që kemi ekspozuar disa artistë të rinj, kemi ekspozuar edicionin, kemi prezentuar edicionin e 20 të Onufrit, bashkë me çmimin fitues që e fiton një vajzë e re që jeton në Berlin, D'Agostini. Kemi prezentuar vërtet një pafundësi, pra agenda ka një kolorit, të themi, aq të ngjeshur sa vërtet e kam shpesh të vështirë, në qoftë se nuk do të lexoja ritmin e ekspozitave. Dhe më ka ndodhur kjo që vërtet si staf i Galerisë Kombëtare, dhe unë përfitoj nga ky emision dhe nga kjo intervistë, kaq me vlerë që vërtet i falenderoj se kemi kaluar dhe disa momente gjatë vitit, si çdo vend, si çdo familje, si çdo individ, vërtet vështira, siç ishte 70 vjetori, që patëm aktivitete të ngjeshura, ekspozitën këndvështrime në hallin e Kryeministrisë së Shqipërisë,
duke ftuar artist nga Gazleka, nga Edila, nga Esmeralda Dalipi, Ervin Dauti, nga fondi kombëtar i Galerisë Kombëtare, një projekt që e kurua me Fani Zgurën, me artistë nga Berlini, nga Meksika, nga Shtetet e Bashkuara. Pra, të fokusoheshim në një art shqiptar i lançuar në Perëndim, pra që të jetë i vlefshëm dhe të ketë një vizibilitet jashtë Shqipërisë. Dhe artin që vin nga vendet e tjera ta prezantojmë, pra të jenë ingredient të cilët bashkohen, ndërthurë me njëri tjetrin, të kenë guston e personalizuar, pra çdo gjë ka një shije të kodifikuar, të personalizuar, po me një nivel, me një standard i cili ne na bën që të ndihemi mirë, të kemi atë që quhet satisfaksioni profesional. Ndërkohë, publiku arrin të përthith atë që syri sheh këtu në këto ambiente të galerisë. Çfarë mund të përmendim ndoshta atë anën e padukshme të punës kolosale që zhvillohet pikërisht në këtë institucion të artit? Galeria Kombëtare e Arteve, përveç ekspozitave që mund të jenë në grup, mund të jenë në grupet vogla, po mund të jenë dhe performanca, si ishin artistët hungarezë që patën një performancë në Udo në muajin dhjetor shumë interesante, do thoja. Galeria Kombëtare punon me një rëndësi të veçantë me sektoret e saj, siç është sektori i restaurimit, dhe falë këtij sektorit kemi ekspozitën e vizatimit 100 vjet vizatim shqiptar. Falë këtij sektorit kemi 400 vjet pikturë europiane nga fondi i Galerisë Kombëtare të Arteve. Falë këtij sektorit rehabilitohet gjithçka që vërtet është në gjendje, të përdor fjalën shëndetësore, pra e sëmurë, pra janë pacientët, pikturat kthehen në pacient me kalimin e kohës, ashtu dhe skulptura, sepse kanë nevojë për restaurim. Është një sektor që i ka dhënë jetë, i ka dhënë atë portretin e plot veprave të cilat para se sa të varen në muret apo të skulptura para se sa të gjinë atë vendosjen e tyre kompozicionale, kalojnë në sektorin e restaurimit. Në 2014, një ndër iniciativat më të rëndësishme, objektivat, do të thoje që ishin në qëllimet e mia si drejtuesi i këtij institucionit, ishte të rehabilitoja dhe të riktheja në ambientet e Galerisë Kombëtare një rrugtim që kishte filluar dhe më gjatë që në kohën e Abazatos apo dhe drejtorëve të tjerë, rikthimin e veprave nga institucione të ndryshme të qeverisë. Kryesisht nga shërbimet qeveritare, pastaj nga presidenca, kryeministria, kuvendi e të tjerë, ministria e jashtme, pra sepse këto vepra kishe 10 këtej, 20 andej, 15, pra duheshin mbledhur, duhen kataloguar, pastruar, restauruar, pra që të dinim një gjendje të plot se çfarë ndodh, çfarë kemi dhe çfarë mund të ketë gjithë filtrin e nevojshëm dhe çfarë mungon etj. Dhe kjo punë u realizua, do thoya, me sukses. Pra këto vepra ndodhen në fondin kombëtar, sepse kjo është galeria e kombit shqiptar, pra Galeria Kombëtare e Arteve. Edukimi përmes kulturës. Edukimi përmes kulturës është sektori tjetër me Suzana Varvaricën, Ylli Drishtin, Aurela Papadhi, me të tjerë, është një sektor që luan me edukimin përmes ekspozitave, përmes eventeve, përmes laboratorit të fëmijëve, pra me shkollat. Sepse arti, estetika, arti, kultura, dija është që i vogël. Pra fillon aty, që në kopësht. Unë fëmijët e mi në Venecia shkonin në Peggy Guggenheim në fondacionin muzeal, kur ishin në vitet e para në kopësht në Venecia. Por dhe këtu unë vërej një vëmendje të veçantë nga mësuesit, nga familja, nga nëna, nga babai, nga shoqëria në tërësi që ka një interes për teatrin, për cirkun, por nuk mjafton kurrë. Pra, nëse ne fëmijët tanë, këto gjenerata nuk i sjellin në ambientet e kulturës dhe të klimatizohen, pra të krijojnë atë që quhen konfidencë familjare me të bukurën, me të mirën, kjo do të ishte një problem kur ata të rriteshin, se do kishin ato mbështetje që quhen komplekse. Pra sa më shumë dije, sa më shumë kulturë, aq më pak një shoqëri bëhet agresive, aq më pak vende do të ketë në përburgje dhe do të ketë aq më shumë punë, aq më shumë sensibilitet. Kjo vlen për natyrën, vlen për peizazhin, vlen për gjithçka.
por në moment që një njeri ka të bëj me atë që është e bukura, pra edukimi përmes kulturës, dhe kjo nuk është një demagogji, po është në gjithë botën, pra muzeumet në përbotë, ka klasa, ka vende të ndara që fëmijët vinë, shtrihen në tokë, vizatojnë, pikturojnë, aty me maestrën e tyre, me mësuesen e tyre, dhe kjo është një gjë që në galeri kombëtare vinë dhe shtohet. Pra, numri publikut e kemi vënë re nga një vit në tjetrin është në database tonë, është tregues shumë pozitiv. Është tregues pozitiv, por përqafohet nga çfarëdo lloj moshe, pavarësisht është komunitet artistik apo jo. Jo, po që Galeria Kombëtare nuk është për artistët, nuk është për komunitetin artistik. Galeria Kombëtare është për çdo person, duke përfshirë dhe komunitetin artistik. Sepse nuk mund ta getizojnë, nuk mund ta... Po ndonjëherë duke mos i njohur është kjo pjesa e kompleksi që vetë përjashtohesh, apo jo? Nuk është se duhet të njihet një vepër arti, sepse një vepër arti duhet që duke parë njeriu fillon mëson ndijen, pra duhet ndier, duke analizuar, duke parë gjithmonë, është si punë e verës. Nuk është se të gjithë njohin verën me një nuhati apo me një degustim, të themi, apo me një tundje gode. Do kohën e vetë çdo gjë. Kështu që dhe ky, pra folëm për sektorin e edukimit përmes kulturës, folëm për sektorin e restaurimit, kemi sigurisht sektore të tjerë që për publikun nëse flasim për sektorin e financës, po kanë respektin tim maksimal sepse jemi gjendur në momenti që pra kontributi gjithë secilit që të themi ky staf, ky grup, kjo galeri ka produktet e veta, ka të ecurinë e vetë, kështu që dhe me një selektim inteligjent të ekspozitave, sigurisht që kjo është evidentueshme, është e prekshme, le të themi, nga publiku. Ky është edhe kalendari artistik që ne në mënyrë transparente kemi bërë me dije, pra publiku e shikon kalendarin artistik në Facebookun e Galerisë Kombëtare, në website-in zyrtar të Galerisë Kombëtare të Arteve, në website-in e Ministrisë së Kulturës, sepse bashkëpunimi me Ministrinë e Kulturës ose Ministria e Kulturës me strukturat në nënvarësi është tepër i rëndësishëm. Dhe prioriteti që ka dhe Ministria Kumbaro, bashkë me politikat edukuese të Ministrisë së Kulturës, është edukimi përmes kulturës. Pra këto ateljet e fëmijëve të vegjël, sepse këta fëmijë sot janë vegjël, nesër nuk janë më të vegjël, janë adoleshent, pastaj të rritur, dhe nëse kanë marrë kulturë, këta do t'i japin kulturë. Nëse fëmijë si mëson agresivitetin e rrit me intension social me ato do të pasqyrohet në momentin. Sigurisht e pasqyron. Kemi pasur një bashkëpunim të vazhdueshëm me ndërkombëtarët, dhe pse galeria nuk është një hall të themi i askujt ambasade, por për shembull me ambasadën ose Institutin e Kulturës Franceze kemi bërë një ekspozitë interesante për posterin francez, për historia e Francës nëpërmjet posterit, Institutin Italian të Kulturës me Goethe, me gjermanët. Pra jemi të vëmendshëm për të ndërtuar politika të përbashkëta, jo sens unik, me vende të ndryshme, me muzeume të ndryshme, me Ludwig Muzeum që është në Budapest, në Hungari, me Torino, të cilin duam të çojmë një ekspozitë të plot, një retrospektiv për realizmin socialist, ekspozitin që jemi duke përgatitur për në fund të vitit, e cila do të shkojnë nga Galeria Kombëtare të Kosovës dhe kështu me radhë. Bienalen e Sarajevës me një mori aktivitetesh artistike. Ju falenderoj shumë për këtë intervistë dhe sukseset më teshme në punën tuaj. Faleminderit juve. Mirë, ne ndërkohë të dashur miq, do të kalojmë në hapësira të tjera të emisionit Art dhe Art. Kemi zgjedhur që këtë fillim viti në këtë emision të parë t'ja kushtojmë aktiviteteve kryesore të zhvilluara vitin që lan pas. Pikërisht për këtë arsye, unë kam të ftuar në këto momente pranë meje studiuesin e artit, zotin Gëzim Qendro, i cili është njëkohësisht edhe kuratori i ekspozitave që zhvillohen në Galerinë Universitetit Poli. Do të flasim më konkretisht për disa nga këto ekspozita të veçanta që janë çelur vitin e kaluar në ambientet e këtij universiteti dhe çfarë kanë sjellur ato pikërisht për publikun dhe artdarsin. Fillimisht dua t'ju falenderoj që jeni pranë nesh në këtë
vit të ri, dhe ndërkohë në kuadër të aktiviteteve të ndryshme të artit pamor që janë zhvilluar vitin që lan pas, pikërisht në galerinë e Universitetit Polis, çfarë vlen të përmendet nga këto ekspozita, çfarë kanë sjellë si risi apo si të veçantë për publikun apo edhe për artdarësit? Do të them që spari Galeria Polis Med Center është në, që tu ka përforcuar atë traditë që po krijon nga për disa vitesh të organizimit të ekspozitave jo vetëm të studentëve, por ose të Tirana Architecture Week dhe Tirana Design Week, që janë aktivitete rutinë, por edhe të artistëve shumë të njohur, të shquar, të cilët padyshim e kthejnë Galerinë Polis dhe Universitetin në një vend me një pikë takim kulturor, dhe sigurisht kjo është një traditë që ka filluar fillimisht në Amerikë, më pas u përhap në Evropë, ku universitetet kthehen jo vetëm pra vende ku jepet një informacion i caktuar për një fushë caktuar, por edhe mjaft për masa të tjera kulturore. Dhe mendoj që Polisi ka filluar, mendoj me këmbë në mbarë këtë traditë, po e vazhdon dhe viti që kaloi ishte, si thua, përforcimi i kësaj tradite. Unë do thoya që një nga të veçantat që pati Galeria Polis Med Center është fakti që ne vendosëm që Galeria Polis organizonte një numër ekspozitash koleksionistësh, të cilët mendojmë të jenë 12 ekspozita në 4 vjet, ose mase 5 vjet, por sigurisht numri mund të ndryshojë në varësi të asaj që do të gjejmë. Është në fakt një ide e cila nuk erdhi rastësisht. Domethënë, koleksionistët sot tek ne janë padyshim një komunitet që nuk e kemi më luksin që ti shpërfillin. Në vërtet, ka shumë koleksionistë të tillë, pra sa e vështirë dhe çfarë sjell ndoshta serisi apo ndryshe nga ekspozitat e tjera. Ky lloj aktiviteti, këto lloj ekspozitash të koleksionistëve. Mendoj që se tingëllojnë ndryshe ndoshta nga ajo që jemi mësuar të dëgjojmë për ekspozitat e X piktori apo X artisti. Do të them që koleksioni në Shqipëri është një fenomen si në shumë gjëra jemi të vonuar, por siç thash sot, mund të themi që kemi një numër koleksionistësh të cilët kanë mjaft vepra. Do të thënë ka që kanë 1000 vepra ose 1500 dhe me radhë. Dhe nëse bëjmë një llogari fare të thjeshtë, mund të them pa e tepruar që ata kanë mase 5 fishin, 6 fishin e veprave që kemi në galerinë kombëtare. Pra, nuk kuptojmë për çfarë arsye ne do ta shpërfillim këtë pasuri. Pra, mendoj që është gati një lloj icebergu, ku pjesa që duket është pjesa e galerisë që njohim, e cila her pas here shfaqet në këtë hapësirë, dhe pjesa tjetër e cila duhet thënë që koleksionistët nuk është se nuk kanë dalë, pra nuk janë krejt pa njohur, por ata janë ende mbeten një komunitet i mbyllur. Dhe habitesh nëse hyn në atë komunitet, kur sheh se sa intensive është veprimtaria që ata zhvillojnë me njëri tjetrin. Pra, gjatë ditë kohës janë në kontakt me njëri tjetrin, qarkullojnë vepra të ndryshme, njoftojnë një tjetrin, qarkullon kjo vepër shpeshherë është pa kanë këto lloj shkëmbimesh mes tyre që pa firmë e cila duhet gjetur, gjejnë autorin ose pyesin bashkëkohës ose në autori nuk jeton. Dhe mund të me bindje që nëse do çmimin e një vepre, mund ta gjesh vetëm në komitetin të saktë. Mund ta gjesh, pra është bursa e veprave të artit, është padyshim komuniteti i koleksionistëve. Dhe disa prej tyre kanë hyrë, pra është interesant shoh se si kanë hyrë, disa prej tyre kanë hyrë krejtësisht, por e njohin mjaft mirë ç'është më e rëndësishme e duan aty. Pra ata jetojnë me veprat e tyre, madje ndodh që pas herë ata bëjnë edhe shkëmbime, për shembull, nëse kanë një vangjushmio për shumë kohësh, marrin një vangjushmio tjetër që pra rifreskojnë dhe koleksionet e tyre me vepra të miqve të tyre. Mendoj që, siç thash, nuk mund të lihet me gjithë kjo pasuri e fshehur ose si themi që bën një jetë të mbyllur, jo atë që duhet bëjmë. Për shembull, përfituron një studius që merret me, le të themi, me Dani Shukniun dhe rrotull, pra nëpër galeri, nëpër ekspozita ka 10% të Dani Shukniun. Për shembull, krejtësisht vetëm në një koleksionist te ekspozita e fundit që organizuam, e Max Mitrojorgjit, pra koleksioni Mitrojorgjit, gjetëm 80 Dani Shukniun. Dhe kur i thash një miku tim që mund të vish të flasësh për Dani Shukniun, se janë gjetur janë një 80 vepra, më tha mo 8, sepse nuk i besoj që 80 vepra një mik i tij nuk e dinte që ekzistonin. Dhe kështu është për shumë të tjerë. Pra, mendoj që duhet sa më shpejt, mendoj që dhe shteti mund të hyjë në këtë, si thua, në këtë
komunitet apo projekt, projekt? po, me projekte më konkrete, sepse, si thash, janë vepra të cilat flenë, rrinë kohë dhe nuk e njeh njeri, dhe studiusit, publiku të gjithë duhet të njohin patjetër. Ekspozita e parë që ne organizuam ishte në prill me Sadi Kaceli. Dhe këtu doja të sqaroj diçka sepse kemi koleksionistë, por kemi dhe koleksione. Kur themi koleksione, janë koleksione të cilat nuk janë mbledhur nga një apasionuar i cili ka mundësinë financiare, por janë familjet e shumë piktorëve të njohur, të cilët aq më tepër kur bëhet fjalë edhe për dhe djali i tij Buroni kur është piktor, të cilët jo vetëm kanë veprat e tyre, kanë punuar për gjysmë shekulli, dhe është një numër i konsiderueshëm veprash, nuk mund të jetë thjesht është një koleksion dhe ai, por ata shpeshherë kanë dhënë dhe kanë marrë njëri tjetrin. Pra ka shumë vepra të miqve të tyre, të cilët edhe ato padyshim mund të hyjnë si një për bërë një koleksion. Prandaj filluam me Sadi Kacelin, qoftë edhe për emrin që ai ka, për peshën që ka në artin ton pamor, traditën tonë. Por kjo ishte ekspozita vetme e kuruar për hir të vërtetës, pra ishte një ekspozitë e cila titullohej Midis Orientit dhe Oksidentit dhe Ka qenë një ekspozitë pikërisht për këtë piktor këtu në ambientet e Galerisë Kombëtare të Arteve, retrospektive po ti piktorin. Dhe e pam Sadi Kacelin si një paradigmë të kulturës shqiptare, të territorit ku ne jetojmë, të kryqit midis linjës së Perëndimit. Edhe ai jetoi midis linjës së Perëndimit, në veprat e tij e tregon fare qartë këtë, por asnjëherë ai nuk pati në një skizofreni kulturore, në një problem të ndaj në dy pjesë duke jetuar midis dy kulturash që nuk është se ngjajnë shumë. Dhe jo vetëm jetoi mjaft pra i toleroi të dyja dhe i bëri pjesë të kulturës së tij të dyja, por edhe la një trashëgimi kaq të njohur edhe tolerancë. Pra do të thënë një mesazh tolerancë jo vetëm thjesht të nivelit të kulturor që është shumë i lartë. Ekspozita e dytë ishte e Fiminikës, do thoja një koleksionist shumë i njohur, një filatelist i njohur, por që ka dhe një koleksion mjaft të rëndësishëm, do thoja, të artit pamor, me mjaft emra të shquar, i cili është në fakt edhe pjesë e këtij projekti, pra timi është një nga personat e kontaktit, që pra krijon kontakte me koleksionistin, shkojmë në shtëpinë e tij, shohim. Dhe po jo vetëm kaq, pra nuk e bën parën, por si thash edhe për pasionin që ai ka për po ty në shtëpinë e tij, për shembull, dhe gjithë koleksionistët në fakt, nuk u shef dot se çfarë ngjyre i kanë muret e shtëpisë, sepse pikturat janë gjithë në njëra tjetrën. Mbuluar me piktura, me vepra. Edhe jetojnë dhe mendoj që edhe ky pasion meriton vëmendje, vetëm pasioni i tyre për këtë vepër. Ai kishte një koleksion i cili u munduam të tregojmë duke zgjedhur më të mirat, siç e menduam, por sigurisht edhe ato që nuk u zgjodhën jo të gjitha, sepse duhet të thënë që ajo është një hapësirë e Galerisë Polis është një hapësirë mjaft e mirë, do thoja, por sigurisht nuk ka mundësinë të ekspozojë 100-200 vepra. Zakonisht aty mund të shkojnë deri 40-45 vepra, më tepër nuk mban. Kështu që shpeshherë detyrohesh që një koleksion shumë të madh të zgjedhësh. Ndërsa ekspozita e fundit që u hap para pak kohësh, u mbyll para disa ditësh, ishte ajo e arkitektit njohur Max Petrojorgji, dhe aty pam që ndryshe nga që kisha menduar të merja, le të themi 1000 emra të njohur, aty dolën pra 80 tani shikni dhe thash atë do ta ndryshojmë, do të gjunaj që gjithë këto vepra mos dalin aq më tepër që ato tregonin procesin krijues të tani shikni. Dhe në fakt edhe ekspozita u ndërtua pikërisht me procesin e krijues. Pra morëm vepra bocete, vizatime nga veprat e njohura, të cilat masi morëm dhe originalin, foton e originalit, dhe për këtë duhet falenderoj Galerinë e Shkodrës dhe Galerinë Kombëtare për bashkëpunimin dhe dashamirësinë që kanë treguar. Dhe u bë dhe një bisedë ku dhe ju vetë ishit, pra bashkë me 3 personalitetet të shuara të artit shqiptar, që bët një intervistë. Me miqët e kolegë të këtij piktore. Po, padyshim. Dhe mendoj që dhe aty ishte shumë interesante për të parë se si një artist ndërton ngadalë një ngjiz një vepër arti. Dhe mendoj që në këtë kuptim është rëndësishme që koleksionistët madje do t'i ftoje që të tregojnë jo vetëm, nuk them vetëm Galerinë Polis, po nëse shohin mundësi të dalin pak nga i rrethi tyre i ngushtë i miqësive, i njohje, dhe të shohin, pra të kuptojnë që kanë një thesar si duhet ta ndalojnë të tjera ura lidhse. Mirë, e njohëm publikun me disa nga aktivitetet që janë zhvilluar vitin që lam pas. Ndërkohë, ky vit i ri, 2015, çfarë premton të sjellë Galeria e Universitetit Polis për të gjithë ardashtit, ekspozitat, apo çfarë do të vi ndryshe? Janë 2 ekspozitat rutinë, pra ekspozita e Tirana Design Week që është këtë vit, ose Tirana Architecture Week,
por ne bëm planin për gjithë vitin dhe koleksionisti i parë është që do të vinë në mars, është Florent Kalivopulli, i cili është i vetmi që ka vepra të De Kirkos origjinale ose një vizatim të Dalis, të Poljakov, me radhë ka vepra të cilat kushdo do të t'i shikonte. Përveç ti, më pas mendojmë që kemi një ekspozit me vizatimet të Abdurrahim Buzës dhe pasaj një ekspozit tjetër me Agron Mesin, cili është pedagog dhe fotograf i njohur, por edhe pedagog në Universitetin Polis. Dhe mendojmë që ekspozitat tjera mund të jemi në, nuk po e them të koleksionistë në fundit, sepse jemi në, si thua, në biseda, po, një ekspozit tjetër është mora konfirmimin pardje me Enkelet Zonjon, një piktor i ri, po me shumë talent, i cili dhe ai do të vijë në nëndorë, pra para shumë të janë ekspozitat që... Premtohet një tjetër vit i pasur me aktivitetet të artit famor. Pastaj është pjesa tjetër e ekspozitave studentëve, prandaj nuk është çdo muaj. Është gjithkohës aktive. Unë ju falenderoj shumë dhe ju uroj suksese. Faleminderit. Mirë, do të shkëputemi nga kjo intervistë për të kaluar në këto momente tek një tjetër hapësirë e emisionit Art dhe Art. Tirana. Me rastin e 11 janarit u inaugurua në kryeqytet Galeria e Arteve Figurative. Shoku Frano Jakova, drejtori i kulturës, mbajti fjalën e rastit. Në galeri janë vendosur veprat piktorëve tanë që nga shekulli i kaluar deri në vjetët e fundit pas çlirimit. Piktori Necmettin Zajmi, laureat i çmimit të Republikës, flet për veprën e tij tregim nga lufta nacional çlirimtare. Vizitorët shikojnë me vëmendje veprat e ekspozuara. Shatari nga Sadik Kaceli, Djaloshi nga Fotostam, një bust gruaje nga Janaq Paço. Skulptori Odise Paskali tregon mbi veprat e tij. Kompozimi Pyllësimi i skulptores Kristina Hoshi. Qelja e Galerisë së Arteve Figurative është një hap tjetër përpara në zhvillimin artistik dhe kultural të popullit tonë.